Jeta është një udhëtim ku mëson, eksploron, eksperimenton. Shoqërohesh dhe gjen atë që të përshtatet më mirë. Ndaj ne kërkojmë një rrjet që na hap horizonte të reja. Na frymëzon me produkte dhe shërbime inovative, me mundësi dhe zgjedhje të pafundme dhe që është gjithmonë pranë nesh, kudo dhe kurdoherë. Telekom, rrjeti që na lidh kudo dhe në çdo çast, emri numër 1 i telekomunikacionit në Evropë. Dita nis me shumë ritëm, vrapojmë për të arritur qëllimet, për të plotësuar ëndrrat tona. Gjithmonë e më shumë rendim drejt asaj që dëshirojmë. Kërkojmë siguri, përkujdesje, buzëqeshje, garanci për hapat tanë. Besimi është vizioni ynë, vizioni është suksesi ynë. Tashmë jemi më pranë njëri-tjetrit me një email informues. Me teknologjinë më të fundit për të gjithë bizneset dhe individët për çdo furnizim me karburant duke përdorur kartat Gold, talon elektronik dhe bonus, ju informojmë mbi çdo detaj të veprimtarisë tuaj nëpërmjet një emaili. Kastrati, lider në cilësi. Mendoj që lumturia ju përket atyre që nuk dyshojnë, që nuk ngurojnë. Çdo ditë ne duhet të përpiqemi, të ngrihemi pas çdo pengese, të mendojmë ndryshe, të gjejmë zgjidhje. Kushdo që jeton me të vërtetë mund të dështojë. Kushdo që dashuron mund të zhgënjehet. Lumturia ju përket atyre që provojnë diçka të re, atyre që përballen me problemet dhe i jetojnë ato. Mendo të guxosh për lumturinë tënde. Mendo Sigal Unica Group Austria. Misioni ynë është shëndeti, sepse Hygeia do të thotë shëndet. Festat erdhën, sepse katalogu më i ri nga Carrefour sjell atmosferë festash me super oferta. Nga data 27 nëntor deri në 6 dhjetor, kur.